Mirëse u rikthyet, ne vijmë kemi drejt për së drejtis bashku me Studio Live në Report Televizion. Ndërsa në këtë moment e kam kënaqësinë të zhvilloj një bisedë nëpërmjet Skype-it me analistin e mirënjohur në vendin ton, zotin Eduard Zaloshnja. Zoti Zaloshnja, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Fillimisht mi rëndësinë që ka për Shqipërinë vizita e zonjës Merkel, edhe pse është një vizitë lamtumire me largimin e saj nga politika, ka folur gjatë lidhje me procesin e Berlinit, por jo vetëm, duke i dhënë vlerë po ashtu edhe Ballkanit hapur. Si e pat gjithë këtë zhvillim sot? Siç e thatë ju, kjo është një vizitë lamtumire, pra është vizita e fundit në prag të daljes së zonjës Merkel në pension, por detaj i rëndësishëm është jo vetëm fakti se ajo po largohet nga politika, por partia e saj në sondazhet e deri sotme duket se për herë të parë mbas 16 vjetësh nuk do jetë më partia kryesore në qeveri. Pra rivalet e saj social-demokrat kanë shumë gjasa që të drejtojnë qeverinë e ardhshme. Dhe kjo ja ul pak rëndësin vizitës së zonës Merkel, sepse në qofë se pasuesi i saj, që është një njeri që ajo e ka përkrahur të zvendësoj atë në kryet partisë, do ishte kancelari arshëm, do kishim dhe një vazhdimësi të politikave të saj. Nuk e dim se sa me intensitet kancelari ri i mundshëm do t'i vazhdoj politikat e zonës Merkel me Ballkanin, që kanë filluar që me iniciativën e Berlinit. Mos harojmë që iniciativa e Berlinit ishte një iniciativë e zonës Merkel, që ajo e ideoj pas pushtimit të Krimes nga forcat ruse. Duke par rrezikun e rus në Europën lindore, dhe sidomos në Ballkan, i cili është ende i trazuar, ajo argjoi goxha kohë dhe kapital politik për ta afruar sa më shumë Ballkanin me Europën dhe sidomos Serbinë, që është një vend që ka patur marrëdhënie tradicionale të lashta me Rusinë. Mund të themi që ajo e ndjente që nuk ka pasur rezultatin që kishte në mendje kur e nisi këtë iniciativë në 2014 dhe bëri një përpjekje të fundit me këtë vizitë në Beograd dhe në Tiranë për t'i dhënë dhe një shtys të fundit këtij procesi. Problemi që është krijuar aktualisht është midis Kosovës dhe Shqipërisë, sepse Shqipëria është bërë iniciatore dhe pjesëmarrëse e iniciativës Ballkani i Hapur, i cili e cila si iniciativë nuk është një iniciativë europiane, pra nuk është me ndërmjetësinë drejtpërdrejt Bashkimit Evropian, por është thjesht një iniciativë mes tre udhëheqësve ballkanik të Serbisë, Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut. Pra duket se Merkel, kancelare Merkel, u mundua që të sheshonte këto mos përputhje midis udhëheqës shqiptar, konkretisht Edi Ramës, dhe asaj kosovar, konkretisht Kurtit. Ndërkohë, zoti Zaloshnja, në perspektivën që nënvizoi zonja Merkel për integrimin e Shqipërisë apo çelën e negociatave dhe antarësimin e saj në Bashkimin Evropian, si do ta shikojmë vendin ton përballë kësaj qasje të re me mungesën e zonjës Merkel? Besoni dhe mendoni se mund të ndikojë pikërisht mungesa e saj në skenën e politikës jashtme apo atë ndërkombëtare për të gjithë integrimin e vendeve të Ballkanit perëndimor dhe veçanërisht në fakt edhe për Shqipërinë? Ja, siç e theksova në fillim, faktori kryesor është ndrimi i mundshëm i pushtetit në Gjermani. Të paktën deri në sondazhin e fundit që kam parë para dy ditësh, duket që kancelari i ardhshëm i Gjermanisë do jetë një socialdemokrat dhe nuk do jetë udhëheqësi i CDU-s, i cili është pasardhësi drejtpërdrejt i Merkelit. Duke parë programet politike të socialdemokratëve, po sidomos të aleatëve tyre më majtas, që janë
po thuj se komunist, vënë dyshim se do ketë një për një po kaq të madh sa që ka pasur Merkeli në lidhje me Balkanin. Gjithashtu, mund të ndikoj prania e ekstremit të majt në qeverisjen Gjermane, mund të ndikoj edhe në një farë, një qasje disi më të rezervuar se sa ka pasur Merkeli në drejtim të bashkimit Europian dhe fuqizimit të marrëdhënieve midis shteteve vetë Europiane. Sa i takon edhe qëndrimi që ka mbajtur kryeministri Edi Rama, a drejtuar edhe përfaqësuesit më të lartë të qeverisë Kosovës Kurtit, që të shfrytëzonte këtë moment, ishte pjesë e Ballkanit perëndimor dhe të mos besonte teoritë konspirative. Dhe nga ana tjetër zotin Kurti, i cili thotë që nuk e shoh me interes për Kosovën Open Balkan më shumë se sa procesi i Berlinit. Si shikoni këto dy qëndrime? Për Kosovën është jashtë zakonisht e rëndësishme që të ketë një pozicion reciprociteti me Serbinë në çdo marrëveshje të mundshme që mund bëhet. Dhe duket se jo vetëm Kurti, por dhe shumë politikanë dhe analistë politikë në Kosovë, shohin që në marrëveshjen e Ballkanit të hapur, sipas tyre, Kosova do jetë në pozicionin e vasalit, pra jo të një shteti të barabart me qeverinë e saj, me kufit e saj, me territorin e paprekshëm të saj etj. Etj. Dhe kuptohet që ata janë shumë të ndjeshëm se qeveria shqiptare, sepse në fund fundit janë njerëz që kanë luftuar, kanë derdhur gjak drejt për drejt në luftë me Serbinë, madje vetë Kurti ka qenë një burgosur politik në Beograd. Pra, ata janë shumë të ndjeshëm se ne, kur vjen puna, qoftë edhe për një presje në tekstet e marrëveshjeve. Doja të rikthesha në këtë moment të zhvillimeve politike në vendin tonë. Zoti Zaloshnja, besoj se i keni ndjekur të treja seancat e para në kuvendin e Shqipërisë, më e fundit ditën e djeshme, vijon opozita të braktisë edhe këto mbledhje që duhet të thënë para prake, sa i takon edhe zhvillimit jetës parlamentare të kësaj legjislature të re. Që mund të nënvizoni në lidhje me qasjen që keni parë të opozitës për kundrejt punës parlamentare? Duke, ajo në ditës parë kuptohet ishte teatr politik, edhe në fakt atë lloj simbolie është e përdorën shpesh opozitat ku do në botë, kur duen të regojnë dalimin e qartë në disë tyre dhe opozitës. Por, seansat djeshme nuk ishte thjesht procedurë. Aty pati një zhvillim politik, faktikisht. Nuk ishte thjesht çështje procedure. Synimi i Partisë Socialiste ishte që disa vende në komisionet parlamentare t'i hiqeshin antarëve të grupit demokrat dhe t'u jepeshin deputetëve të LSI-s, të cilët nuk arritën dot të krijonin grup parlamentar. Pra, ishte një diversion politik i Partisë Socialiste ndaj Partisë Demokratike, sepse duket që ata kanë pasur një marrëveshje para prake se si do ndahen komisionet e sa antar do ketë një parti e sa një parti tjetër. Dhe ata u vënë para një fakti të kryer që tani PD-ja duhet të hiqte disa antar komisionesh në mënyrë që të krijonte vend deputetëve të LSI-s. Dhe kjo që përplasje, dhe kjo është nuk hyn tek përplasjet procedurale. Kjo është një përplasje e mirëfill politike. Partia Socialiste synonte që të fuste një pyp midis PD-s dhe LSI-s, të cilët në 4 vjet të fundit kanë qenë aleat shumë të afër. Dhe duket se me seancën e djeshme mund të themi me plot gojë që është krijuar e ndekur tashmë midis Partisë Demokratike dhe LSI-s, dy partive në opozitë. Informuar në fakt kjo edhe gjatë një interviste ditën e sot me nga sekretari i përgjithshëm, zoti Ibrahim Lari, i cili ka nënvizuar se Basha trajtoi interesin opozitar dhe për këtë nuk e vijojnë bashk betejën e opozitës në kuvendin e Shqipërisë, konfirmoi po ashtu se nuk ka kërkuar hua LSI deputet për krimin e grupit parlamentar. Kështu që do të shikojmë të përçarë në këtë aksion politik edhe pse për kauzën kanë thënë të paktën të jenë bashk për çfarë do lloj çështje që mund ngrihet. Se çfarë
çfarë thuhet nëpër studio televizive ose në konferenca shtypje është tjetër gjë, po veprimet konkrete, procedurale që u bën dje, kishin një mesazh shumë shumë qartë politik, që PD-ja nuk do t'i lërë asnjë centimetër pjesë LSI-s në sinorin e saj opozitar në kuvend. Zoti Zaloshnja, mendoni se mori funde Poka Berishjane, ta themi kështu me përjashtimin nga grupi parlamentar të ish liderit historik të saj, nga Lulzim Basha, apo do të shikojmë Berishën në rikthim të fuqishëm në këtë forcë politike? Berisha vetëm kur të largohet nga kjo botë, largohet nga politika. Ky është opinioni im dhe besoj dhe shumë njerëz të tjerë që kanë ndjekur Berishën. Unë e kam njohur Berishën që para 30 vjetësh kur u themelua Partia Demokratike. Ai është një njerëz që nuk mund të jetoj dot pa politikë, edhe nuk mund të jetoj dot të duke qenë një njerëz, si thua, jashtëgardit të PD-s. PD-ja është partia që ai e themeloi, që në fillim madje ai sugjeroi dhe emrin partisë, ose më mirë themi vendosi, se sugjerimi kishte të ndryshme. Dhe si thua, është e paimagjinueshme për Berishën që të përjashtohet nga grupi parlamentar i PD-s dhe ai të rrihet qetë, të shkojë në shtëpi dhe ta pranojë këtë gjë. Ai do luftojë me të gjitha mënyrat, me të gjitha mundësitë, edhe mesazhet që dërgon në Facebook. Dhe sot para ca orësh kishte nxjerr një video të një periudhe të një kohe të mëparshme kur PD-ja ishte në opozit atëherë, me këngën Çoni Djema, Merrni pushkët, jap vdekja lirik. Ai duket që po përgatit terrenin që shkoj të takoj antarët e thjesht partisë në për seksione, në për lagje, në për qytete, në për fshatra, me synimin që një treta e antarëve të këshillit kombëtar të partisë të kërkojnë mocion mosbesimi për kryetarin Basha. A do të arrijë këtë gjë apo jo, mbetet për të parë. Po që do bëj përpjekje deri sa të ketë jetë Berisha për të arëzuar Bashën nga posti i udhëheqësit të partisë dhe me gjasa ta zënësoj vetë ose vërë dikë që është pranë ti dhe besnikit ti, kjo për mua nuk ka diskutim. Ndërkohë, pranon sanksione në fakt që mund të jenë vendosur vetë Bashës apo Partisë Demokratike, duke e vendosur përballë një vendimi të vështirë në lidhje me përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentar, por nga ana tjetër akuzon atë për një marrëveshje apo për pazare, siç kanë vizuar ai të fëlliqura me Ramën. Si e keni parë deklaratat e zotit Berisha, vërtet mund të ketë një bashkëpunim mes Ramës dhe Bashës për ta përjashtuar Berishën nga jeta politike? Po, nëse ka një marrëveshje, do të jetë marrëveshje e fshehtë dhe as unë as kush tjetër nuk mund ta di se çfarë marrëveshje mund të jetë. Po, Berisha duket qartë që do të fitoj pikë në tek antarësia e PD-s, sepse në fund fundit është antarësia e PD-s që mund të ndikoj për të hequr Bashën nga kreu i partisë. Gjithashtu, ai do dhe që elektorati i gjërë, se elektorati i gjërë njërën 4 vjetë shkon voton, ndërsa antarët e partisë shkon në lidhen, bëjnë bledet e seksione, marën vendime, po ai do, pra Berisha do të lëshoj sa më shumë akuza, sa nga ato mund t'jenë vërteta, nuk mund t'i dim, sepse, si që thash, që ose ka i marveshje të fshet, midis Ramës dhe Bashës, dhe është marveshje fshet, dhe mund t'a di Rama, Bashë dhe 2-3 njërës fara afër tyre. Se sa mund të ketë një konspiracion ndërkombëtar midis Soros, si thot Berisha, edhe Ramës dhe Bashës për ta hequr, për ta shpallur për Sonën Gradë dhe për ta përjashtuar nga PD, prapë edhe këtë s'mund ta dim, sepse nëse ka një marrëveshje të tillë, është marrëveshje e fshehtë, din ata që kanë bërë. Por Berisha do të përdorë gjithë këto armë dhe për aq kohë sa janë akuzat të cilat nuk mund vërtetohen në mënyrë faktike nga askush, ai do ta përdori këtë armë dhe siç thash, ai në radh parë është interesuar për antarësinë e Partisë Demokratike, e cila në fund fundit është ajo që mund ndikojë për mbledhjen e firmave
promocionin e mosbesimit dhe më pas për votimin e këtij mocioni në kuvendin e Partisë Demokratike që ka 5000 anëtar nga gjithë Shqipëria. Gjithashtu ti të intereson që të ketë edhe vetë brenda elektoratit të PD-s, pavarësisht se ata nuk marrin pjesë drejt për drejt në këto vendime, ata votojnë vetëm një herë 4 vjet, ai përsëri dhe tek këta do të krijojë, do të hedhë dyshime, do të krijojë idenë që kjo është një padrejtësi që po i bëhet nga një marrëveshje e fshehtë midis Ramës, Bashës edhe Soros. Se sa njerëz do ta besojnë këtë, kjo mbetet shihet. Zoti Zaloshnja, shumë faleminderit për bisedën që zhvilluam bashkë për gjithë teleshikuesit tanë. Ishte kënaqësi.